Ve, te jo. Fani dire so. A fani pak për Vonesën, po unë këy e bën kanë një kanë mua brat, kështu shto para se më nis, kështu që mirë se erdhe vetë. Shumë e kuptueshme, mirë se jeta. Eki. Do të thonë, të lutem, a thikat edhe e din çfarë duhet të bëj. Po po më bosha kipa, po po. Ku janë më parat? Po parat, çe më sar, ku çe posta, çe perime. Hajde. Mama dhe mi sujeta, shefic me mama. E kemi se erda. Shef me mama. Faleminderit. Mi sujeta. Nita me mama. Mirë mama, e se erda. Mirë se të gjeta. Edhe po je keq, po çam me vo. Ke qëllum ditën jo më të mirë tonën për kuzhin, po shnosh. Nuk i di. Ti je fundi, çesh më së miri. Ja thot këngës. Jo, kush çesh i fundit çesh më së miri. Po. Ti shola na knoni kong diku e tani. Tek syrim në shtadë i hojna pastat që kemi marruan, ëh, dhe knojna ashtu. Ah, super, çfarë. Hajde. Ju sigurisht janë të dytë. Ëh, siç po flitet për diçka për pasta la Italia, tash ti mos undi shumë. No, io sono di solo calmo, quindi non cioè, sono qua a casa, quindi. Posso dire shumë a din kështu me vetbesim se nuk i diet. E kemi do përbërës që fëmijëve zakonisht nuk i pëlqen, edhe meqense fëmijët janë juria jon, kështu që çfarë bëma i postin mu? A është Blini në juri? Blini është në juri, po Blini nuk është shumë dashamirës. Nuk është shumë dashamirës i përbërësit kryesor që do të përdorë sot në pasta, edhe i cili është brokoli. Ai ku ka suksese. Suksese sa dhonë se jam dashamirë mirë më i madh i brokollit. Jo, ai ka shëndru me hekën. Kështu që pra tash tash mos e posodi. Ai ka shëndru me trikoz da merrni kil brokolli. Vetëm se ke kalu pa koni tani e shkon shpesh e sende kishe di pasta sepse brokolli është armiku kryesor i kësaj recete sot. Në shta pica den. Pa pasta s'po ma mush syrin. Në intervistë Nita ke shumë thëmbuse, do të thonë ke shumë konkrete. Ka jetu në Itali, apo nuk kam rrimi me prugnej. Po e pranoj, për brokoli s'di që thamë, për tjerat, për pasta, pa modesti për thamë Prishtinë, nuk e di, ka në restoran që i banë në njësër. Si di restoran ki të më si di restoran të eki. Shef Aleki. Mirë, përnijem shumë mirë që ju kemi në mes sonte me emision Sekreti Kuzhine dhe po besoj që jemi mundu me bo një mix dhrota kësa here ka me qëndrua ne, o ne përri ofër dosit tem të shtifi këtu dhe një ta përnijem për shumë kësa dhe ki dhrotën edhe vazhdojnë me recetën. Mund kaq mjafton do me thonë, jam shumë e ljumë të. Dhrota është dhrotë shuku jam, shuqës. Po, fanë djesh. Hajmë dirit për dhrotën sonte. Okej. Atëre, dhrotë, pak kështë në folë për vërst edhe për recetën cilën kemi me gatu në këtë emision. Pa tjetër, atëre, kom vendos me bo një past me për vërst që zakonisht të ndodhe në shtëpi. Po në këtë ras pasta është integrale, nuk është pasta bardhë, po mundohemi pak fëmijëve me ushti ato ushqimet pak më të shëndetshme. Dhe përbërësi kryesor i kësaj paste është brokoli. Do të thonë është i detyrueshëm të përdoret. Përbërësit e tjerë që i keni përpara mundeni me i përdor, mundeni mas me i përdor, ato jeni të lirë. Mirë po, në këtë rast e kemi brokolin si përbërës. Po edhe pula, normal, se është përpara, mundën me përdor, mundën mas me përdor, është çështje e tyre. Po në këtë rast kishte me qenë mirë me përdor. Ban brokolin me lovë që shtu, vish me pa. Me zi. Me pa. Brokolin me përdor si dekorim, kështu për mimi. Jo, nuk ban, duhet pa tjetër me futën në recetë, për arsye se mjet nuk e pëlqejnë brokolin dhe duhet me gjithë njëra sa më të mira për me ushti në qefë. Ja nisi me njerë kë me arsye tima, pëshe me ik brokolin, jo kështoj ashtë. Brokolin për me duket bukur kërë qëtë qërë, me qitë si dekorus që sa bukur duket. Me hongër zdi që ta. Ndë gjëmë, ti e përmendi Blinin ma herët, na e kemi tashti dhe vlaun e Blinit i cili ti pëlqen shumë brokolin, kështu që e kemi pak situatën... Pas këmë konkurrejtë, do bëllon 50 kokën... E kemi edhe personin e tretë, që përpësu që kam e qenë bëndim marë si kryesor në recetë. Kështë është personin e tretë? Është Rita, është edhe një tjetër vajzë në yrin tonë, që përpësu që kam e qenë bëndim marë. Qëre që shqip vjejka, qëre që shqip vjejka. Une asë që e veta, kush është në yria, së kur gjoheqë. Mirë, përbërës të tjeshtë, kemi brokolin, që është përbërës kryesor, kemi hudër, kemi pull, kemi domatina, kemi pasta integrale, si që thash pak ma herët, pesto, parmezan, uj, vaj, melmesa, kaq. Kaq, edhe perimet të tjera, do me thonë perimet janë si pas dëshirës, kush do me përdojnë, do një spes, do një
karo, diçka. Ato janë ekstra, në qofë se doni. Ja, miri. I kom, i këtë pasta për parët. Allora! Feliciano! Po marim dhe qipë. Po mundesh. Përshëndetje, televizikues të Radio Televizionit Kosovës. Jemi me sekretet e kuzhinës, me dhuratën dhe me fisin. Sonte kom një kundërshtar kogja të fort. Është kogja sportiste, vrapon shumë, ushtron, këndon shumë bukur. Kuzhinë, të zdi që thëmë. Shola javrena i sen, si thonja, këtë fjallin popullore. Po, i këm korruptu në këta fëminë, mi thonë që ka pregadit ajo ma mirë, se s'ka kuptim. Po i shola më gojnë ata. E di që jam shumë ajë mirë kuzhinë, për tjera s'kam qa flasë. Ajo shumë ajë mirë, thonë, në sport. Nëse, shpër zdi që thonë, po. Po, në këndimë shumë ajë mirë, thonë. Jo, po, këtu jam i sigur. Për shëndetje të dashtën shikues, se unë jam Nita Latifi, jam në emisionin Sekrete Kuzhine, me fisin edhe me dhuratën. Po, kundërshtarin tem, sëd, është një aktor, shumë i mirë. Po, sekreti i kitë kësaj pune, është që ai ka jetu shumë kohë të gjatë në Itali, po recetën e pastave nuk e kishë marë. Kështu që nuk ka lidhje me kuzhinë, e sidomos me pastat që kena mi bo sonte. Ajo është e shref durmishve të dashur shikues, e sonte keni knatësi me pa që ju shkua me hupë kundër meje. Okej. Ska po dojmë me të asistu unë e ty. Prima brokollim. Me ta prima brokollim, fësmëj, e kisa ne. Jo. Ska po dojmë? To të rezë, dhe. Të shëshin to. Mita. Porna. A të pëlqenë pastat, a nuk pëlqenë pastat? Më pëlqenë shumë pastat. Mirë, më thonë. Po, nuk besoj të rallë janë personat që nuk i pëlqenë pastat. Të marë parasysh që në arrit me pite, dhe pastat janë brumë, funditës. Pite që ka po të kërë shumë pastat. Po, e në mundësh me qëllë, dështë. E ke, më do të maheret që ke tu një kod gjatë në Itali dhe shpesh edhe viziton edhe print të tu. Po. Që jetojnë në Itali, që ti përshëndesim nëse veshëm të nga po. Nëse nga shohëni përshëndes edhe në shohëni. Edhe në përshëndes. Qka tjetër pos-postam? Një ushim që e gatu shpesh dhe të merë mali me pru për Italis. Për Italis? Për Italis me merë mali me hangër lazanit që i banë nana jemi. Mami, po lazanjet me përime. E ban veç me përime, kër i ban mami lazanjet me përime, mu i kona ma shumë sësa këtu që bon me mish. I ban vërtet shumë shishme. Edhe ato merë male shumë shpesh me bo. Ka plët recepta italiane që të na nuk bohen. Janë ka pizzokri, kazoncelli, janë... Qanë tuk, po mënej? Pizzokri është një loj paste, është gati si paste. Zagoni shërbet për pjatë parë në për restorane. Është vërtet shumë e mirë. Kazoncelli janë, kisha me thonë, sikur gati si tortelinët që tojmë të na. Po janë formë tjera të bëndë. Edhe ajo është loj pasë, po ka në Itali ka... Kur jemi të pasët, a ke përvu me gatu pasët vetë? Pre fillimi? Jo. Jo, në shpep nuk kam përvu se... Êshtë një procedurë? Êshtë një procedurë, pak... Me brome me to? Me brome me to dhe zakonisht na jena në zonën me punën tonë që jemë, që që po më bjenë shumë pak me... Faktikisht shumë pak me pregaditë shqe. Me gatu, po. Me gatu. Zakonisht kur jemë gjatë pandemisë, në karoma shumë me gatu dhe kemi pas ko. I bëj edhe ushime tradicionale, bëj edhe pasull me mishë të thate. O, okej. Po, jam këgja marakli. E, një të qëto pasull bëj ishte? Po, pasull, lokuma këm bëhë. Plëtë sene i këm bëhë gjatë pandemisë. Pasull me mishë të thate më kona shumë edhe i bëj bukur të mirë. Kur për nësirë? Kur nëse kona, bre. Kur dëni? Kur për nësirë? Lese unë kona. Kur dëni? Super. Edhe ushime tjera, zakonisht blej mish të freskët, mish të viqit, edhe i pregadis
edhe Mexican edhe... Eksperimentoj, me një fjallë shumë shpesh eksperimentoj, në shqim kam qef me eksperimentu, ka njëherë marë për bërës që mu mi kona dhe veç që i provoj, i bëj bashk. Edhe gjen një shije, vetyre po. Dhe diska një shije, po ka dhe shime që janë të aman që veç i pregaditi shpesh. Shumë me para një kohët shkur të bane një gjelë të fshatit. E kom zi... Po, e kom zi këtë gjatë. Mandena e kom marë në rendere, kom blu spest kosh, huder, okay. Vajolini, soja sos. E kom lu mirë, e kom shtin fur. Mandena e kom zirë për i furës, ja kom qitë edhe një dy bira. E kom shti prapë në fur. Mas mandena e kom marë... Normali, kom qitë tomatina për ime dhe për anësh. Edhe mandena e kom zirë edhe kom lu me mas ose me ajk, që gjithoj me mas të mandë të fshatit. Mm-hmm. Aja vishë më skuqe dhe me bo ma krispi ma e resht që i thoi. No? A për më koncentru me në qëtu se jena? Se... Fantastike. Se... Kallur tjetër dimenzion. Shë që i jena. I ke mos falë t'lutë mose. O, fise e din, fise e din që shena për rëshem, kështë që... Nas s'kena pritu me shku shku për një... Unë e asistu njëtës të kepa. Ok. Ata asistaj. Ja, e kryva ta. Kom qëfë. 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 Kjo do me thonë shumë. E, se s'është barë me. Fisi e djenë dorat që na për një drekë, për një darkë, kena shku edhe në shkupë. Kilometra. Edhe kilometra, kështë që se kemë na fort problem. Shqimin e dojnë atë dytë. Hajde të e pysim në nitën. Qëshjemi ka ushqimit se mu më taj të folë, diqka përdo, pulla përdo, pasole përdo. Une ka ushqimi jam te për mirë. Nice. Shqyra nice. Përveç e ngova për gjithë, mor vesh. E jash zakonshme jam, dhe me thonë. Në shpe krejt, me nxipresin, se nuk është që gatu i shpesh, po vikendeve krejt, ashtu me nxipresin, shpe, ka me gatu njita. Okay. Krejt vinë mbledhën, familja dhe presin, qka... Qysh t'ja u një bukën me pashtet, më nxerë. E ku zhe adhe qimi në? Jo, nuk është që zdi, po edhe nuk është e di. Okej. Nuk gatuj shpesh, po di. Me sa kuptova, kemi përmisimet e Nita, sepse ma tregoj një histori, pak para se më fillu këtu, ka qenë... Bën me kalzu. Ka qenë minus, tash është në zero. Tash është në zero. Tash është në zero. Qa qenë minus e zero, së të më bërë. Minus është së pëm ditë. Zero dhe rinë dhejtë, ka qenë në minus në gatim, tash është në zero. Ka kalu, kemi kalu në plus. Kjo është një progres shumë i madhë, dhe me thonë. Shë se e zi bëllë shto, se... Po qërë me rënsi është me... A e zi bëllë të bërë. Qa të zi një pasta. Qa të zi një pasta. Edhe ta shlet, disjush po hem, po she recetat ndryshme, po i bën, jo diçka. Qysh pe komplikon e shrefi, do më thonë sësht qa që u koncentru. Vesh primo abetit, vreja që është Maraki. Ta shtë të tregojm se ma hirët e shrefi non-stop sportiste, zdikja a i ti sportiste ma e mirë, a i sportiste ma e mirë. Unë e kom pa e shrefi në... Në plazh të vrapu diku një 2-13 km, po nuk është që se kom pa edhe nitën, pikrisht, nuk është se kom pa edhe nitën. Ori në kohë e këto veqa. Jo, veqa kjo i banë 8200 e sa. 8200 e sa i banë të ndite. Jo, rekord jem është 56 km. Qysh 56 km? Me kera? Maraton. Me kërë një njërë. Me kërë një ndoshë. Pa një kërë kësha? Po, për një njërë. Po, seriosisht e kam. Dhe më thamë me shkëtë një provinsë edhe më këthi. Qërë e që shë matë ti. Po, dhe shkëtë një bjerë. Po, dhe shkëtë një provinsë, të e është nërë është më shtë rejtë. Qa që i bjerë? Dhe më e shtë në deri, bili deri të Milosheva bjerë. Qa të dikon? Po, i kom bu, qërë e unë e vrapoj që 3 vjetë. Dhe gjatë këtyne viteve i kom bu një 7 maratona dhe rritash. Edhe përfshi maratonat ndohën maratonat maljore dhe maratonat aman në asfalt. Okay. E, ma e gjohëta që e kom bu dhe rritash është 56 km në Gërnia Trail. Okay.
Kjo ka për duar tërkitje, po besoj. Kjo është për duar tërkitje, vërtet respekt. Do me thone, e kuptuam cili është sportisti më i mirë, këtë rast. Me qenë se për të kuzhina ti po ja mund. Ja, s'ka dyshim, atë vesh desha më bë çefin vetë të sparë intervistë për sportistë. Se... Po ndej, jam bukur sportist, po po ndej di një tasë. Po janë mirë që prej fillimet e ma malshuve që aty rrugën. E di sa është sportiste. Po po, prej fillimet sa është sportiste. Jo, mu po mbi kam mirë, nuk e pas natë ditë, po vjen kesh një ka. Plus natë shka në natë banë. Po dhe natë, boj. O me në vatë në 2-3 kilometra, se të të ngërë një më këthy. Ajo jo mune, po unë e zakonisht... Dite vila në gërë një, edhe më këthy. Edhe me fini kafe më këthy. Ne, se unë e bëj krejt rrugën e boj, po unë e bëj të esë. Edhe ato kërë në milion të të bashë, të poshtë. E kom po anitë Po dhe dhe ma mirë, bile sa ma afer hymjes. Qaq ma mirë. Qaq ma mirë. Qka hajnë sportistat? Sportistat? Asim e gatu, s'po flasim për gatim, hajde po flasim qa hajnë sportistat. Zakonisht, qka një da? Mununa më ngjesin me pas shumë të shnetëshëm. Brokoli që ma. Tërshona është një prej sanave që i ka mas shpeshti mëngjes. Të mbushur me protein? Po, po e i kombinoj me tona lojt e dritnave, i qes pem të ndryshme, qumë shtim zakonisht e përdorit të bademit ose të orizit, qaj është mëngjesi jem. Mundona me hek kafën, e zavën të i qajin, mas e i ndrek, mundona mish, salatat, ndryshme. Nuk është që edhe kujdesna shumë, do me thonë nuk është që majna i dietë caktume, se ma puna shumë ushqimit, do me thonë një më fanë se shumë e madhe e ushqimit. Ha dhe brëmë. Po me ndoj që gjithë ta sportistat që ja lejojnë vetës. Faktikisht, unë e thëmë shpesh arsyeja pse bëj vrapë edhe bëj sport është me hungër që adone. Kështë që dietë nuk maj. Pisa i kanin. Pisa fonim. Kështë që qaj është një una prej arsyeve. Nita po thotë arsyeja pse vrapon, edhe arsyeja pse merret non stop me sport, është për me aliju vetës me hungër që adonë. E fisi nuk mirë është për... Jo, me nita sigurën, mja bo, veç hanë që ka bu. Këto e prita fisi. Vonë është edhe qasë të mënë është. Edhe si jone. Unë e këto e prita fisi. Ose shreve. Edhe shreve po një lifestyle interesant. Edhe unë ha, baja ke që ka du. Mirë, po të përgëzaj për vullnetin, Nita, dhe... Faleminderit. Është një shambull i mirë që duhet me njëkë të gjithë, përveç disa-disave. Po, mas i përfolim shumë për sport, s'mi këtë një takë në muzikës. Po. E gati me lansuar për mineri, po besaj? Jo, nuk jam gati, po thjeshtë e kom paralajmru që vitit 2021... Kom e të zonë me album 3? Po, kisë okay. Me, dhe që akom njësë punës, albumi nuk është në përfundim, përshkak që ka shumë punë, fes, ka shumë punë, edhe po kom qef me dojtë të mamë qysh po du one, e kështu që nuk po, nuk kom jep një do të caktu me kur kom e lansu, po gjithsesi po jap vetës kështu, që thujna na luft, dherin në fund vitit, po 2021 kom e nëzonë, ajtë duhen, po. Okej, okay, me kon? Me nëzit po pres. Momentalisht jom të bashkëpunu me Florentin, Florent Bushnjokon. Okay. Nice. Zakonisht me to bashkëpunaj për kongët e mija. Kongët, shumitën e kongëve i shuj vetë. I komponoj me gitare, i bëj tekste, qkoj të Florent, i masnej e maroj në kohë. Po, së da. Kështu që momentalisht me to jam të punu. Kena pjan me i shtirë diso bashkëpunime, po nuk po i ciku emrat se kur nuk i dijet. Në në jetë që personin që ti e planifikon me kohën pjese një kongës, nuk për shtatët, ose thjesht nuk kriot konga që shtike dashtë, që që emra nuk kisha jepë. Kush ka me kohën, përveç Florentit. Okay. Pak ma vonë edhe nështë a jep në jam, është si dhjet, nështë a na duhet. Që se nështë a dhe jep. Mirë, shkojnë për para, po shkoj ka dhe hi, këqyrë mësë po vjetë me ide. Ha, e ka mush full perime. Unë perime i du shumë pasta, zakonisht i prakrish me perime në shpirë, për veti. Po, okay. Sot piqes edhe pak pull. Ajde, suksese. Pak full. Full. Për vej e shveq jasë në pak full. Kujtës, ha? Kujtës me fullën.
Tirani, shumë mirë, veç edhe me vjedh na ide. Nuk ka nevojë me vjedh na ide, do. Kollën, a pritet se më duhet një pesë. A është që a janë speca djeks? Jo, pa djeks. Jo, çaj sot djeks. Nuk është djeks. Okej. Jo, a? Po, jo, mirë është. Mirë është. Veç që ndoshta të vjen ajo e zeza, si ja kemi marrë. Po, tash e marr. A vjedhën a i sen? Po a i sen? Jo, e full, e kam ushë po perime. Ta është përveç që brokoli është kështu vetë si perime që ka edhe aromë dhe është kogja e fort në shije. A i ka shtu edhe të tjera. Shofim si dujta. A i lepë shumë i kërë? Nuk e ka bo përse me... Jo, pak që është gjesë si gati si më zi. Po një që se e punë, së përdu me qitë shumë punë, në shumë së qesë. Pak? Po një një qëka njerë shumë të mirë, diçka. Po. E vërtet. Unë e jela për herët të mirë, po vazhdoj. Pak më herët a din, pak më herët që tam ka qenë në minus, tash është në plus dhe mek, në zero. Okej. Unë po mendoj që kjo vajza e ka në nëmblesu pak vetën, se... Po ja thot këngës? Po ja thot shumë mirë këngës. Edhe këngës të kuzhinës, edhe këngës kështu ja thot shumë mirë. Falim Ka u hajtë se po thonë këllë nësi a thëtë mirë, hajtë ashtë syshë kështë. Jo, gatim të veni, kërë thëmë mirë. Ja po të atë të veni, këtë duhet. Gatim këtu, kem të forë. Aha. Po ani nëse po të qef. Mirë, e ke u knasë të folë për të aftërin. Ti nga tregove që veç jetu përnu për muzikë, tregom pak të qka jetu po këto ditë përveç muzikës, edhe sportit, se këtu dhja nga tregove, që shkon një dite mitës. Gjatë kohës së pandemisë durot, normalisht nuk kena punu kërkoshe që blokum krejt, sidomos na, që kena bo muzikë live, po kështu që gjatë saj kohë kom shrydzu pak mu marrë ma shumë e sport me aktivitet, po mas ne i fillova dhe punën në radio, kom një emision të mëngjesit në Urban FM, është njëse ditën me nitën. Gjithë mëngjes friozë është të aderi në ora 9, kështu që më ka pëlqy shumë ideja, ma i spore e jemja që kom vendos me provu diqka të re, për pos muzikës, eksperiencë e re, edhe u knoqa shumë. Kështu që nuk është që se kom shiju heqë këtë kohën e pandemisë, përveç faktit që përpunojnë radio, edhe kom ditë me organizu në shta pak ma mirë kohën edhe kisha pas nevoj me unalë pak edhe me punu ma shumë për këngët e mija, me kohën ma shumë produktive, se kom pas edhe projekte që veç që i kom luan në gjystë, nuk kisha kohë, përshë që tash definitivisht pata kohë, mu marrë me to, me reflektu edhe me esjel një album në fund vitit. Te i vërmi, mu dush me m'falë, sepse nuk e pas në ditë për emisionin që e ke në radio, ndoshta sepse nuk më dëgjoj shumë radio, dhe kjo është në mua. Ashtë edhe një arsye tjetër që plot njerëz nuk qohen herët në shtatë. Në me është në shtatë në njëzit. Po, prej shtatë dhe deri nëndë. Ti e mësu me dalë herët ndoshta me drapu edhe garantë po, me ke pas shumë probleme me... Faktikisht po, zakonisht kom dalë edhe herët në mëngjes kur kom bo vrapë në gërmi, kështu që nuk pe kam as pak të shtirë. Po zona herët edhe po mdo këtë dita ma e gatë, po që ato dy na faka që të ishin diqka njerës të përqohë të herët, halja jo. Halja së përbër në faka. Dy na faka të mëgjimë. Faktikisht është shumë djenje mirë me ozju herët mëngjes, me pas ditën e gatë, po mdo këtë kretë punt që nështë anë njerë i kelion për nesër, jetu i kry qatë ditë. Kështë që dita e gatë edhe po mëj me organizu shumë ma mirë ditën, përshkak që radio po mi merë veç 2 orë prej ditës, edhe po di me organizu shumë mirë pjesën tjetër ditës. Qysh e kanë pritë publiku? Te për mirë, shumë interesant. A ki telefonuara njërë? Momentalisht jo, edhe nuk është që kom pas që apë shumë me pas të ankon telefonuara, po gjithsesi jom të e planifiku me marrë në shta gjatë javës njerë, një avë një temë caktume edhe me i përfshi njerës, në shta edhe me u lidhë pak ma shumë me njerës që po në angojnë në mëngjes, po e nisin ditën me nitën. Kështu që pjani është. Të premtoj që dhe ta dëgjoj në një mëngjes. Po. Ukur. Përveç muzikës të nitën o dashën vetë, apo të mungojnë neja? O, shumë bre. Dalë, ka dalë. Apo të mungojnë neja? Te, përfis. Shumë, do me thonë, njerë zakonisht shumë se është një punë që ti mësosh me bo,
2-3 herë në javë për 10 vjet tona. Është diçka që mungon tepër, kështu që Po na mungoj neve, jo ma. Po na mungoj neve, mi. Krejve, krejve, kështu që po. Po juve punë që e keni pas. Ka ec për para ai. Ka ec veç e ka boni pa drejtësi, është një përse. E përmeni ma herët që brokolin nuk i pëlqen fëmijëve kur t'i provojnë edhe E shrivi ka qitë që ka është brokoli. Jo, nuk është e vërtetë. Jo, nuk është e vërtetë. Po, është e vërtetë. E ka përdur një truk që e ka zi pak ma shumë, nuk vrehen shumë. Nuk vrehen. Ja, Kamera fokusone, qërë soj ka me të brokoli këtira? Në qysën e kësone, po vish nga një kilë dhe këna postë. Nejse. Ja, ja. Nejse, le të fitoj më i mirë. Më shumë zip Nita, sepse aqë shumë i kanë zi perime, sa ju ka bo aty si një loj qorbe. Me i thonë. Qojnë, qojnë. Zi përimet, ashtu që kur t'i hajnë, si do mas mija, mës me i vrejt që janë t'i hangër përimet. Po ashtu, nuk është të sen sa më uzi shumë përimet, sepse më ndej vjera të shqy se janë baj. Ja, ja, po. Këtë janë që tu, s'kam pas ku më shku. Që të mrena janë këtë. Janë pos janë. Që tu krejt janë, mrena. Janë pos janë. Një sekund, qka je të bu që tash të përshikuesit? Jam tu i qitë pesto. Do me thonë, kemi qitë qep. Kep, të dyatë dhe kepë po, kep, udër, speca, brokolin e kemi zi me makaronat, po marë brokolin t'i kom qitë këto, një shi pulës, krejt bashki kom fërgu. Super, me në mesa si pas dëshirës? Po, po, krejt. Tash e përziva me pesto, edhe kom ja qitë këtë longun e makaronave dhe brokolit, po ja qesim ja 2-3. Unë ja kom qitë përsa, dhe kom qitë. Për këtë kësojna, unë e për dekor bëhet pak ma mirë me qitë pastat më ndenjë nga qitë sosin për mi, po në kam qef me i përzi që me marë ma shumë to, edhe përveç që këto mundën me dhonë dhurata dhe me nita mundën me bëhë matë mira, kam dhonë në shumë shumë sene, po në kam dhonë shumë dashnije, dashnije i banë shumë matë mira, kështë që... E pse po me ndonë që na nuk e kemi dhonë dashnin këto? Di, diqysh, zdi. Që e ke po vazhdan edhe me? E ki vetë që mu nuk më ndjerë do me thonë, sta qka me thonë, hajtë thëmë diqka, e hajtë dashnin, thamë. Qërë, kuzhina është, qysh e koha me edhe është pasion edhe dashnin, që sjep dashnin, s'ke bo kërgjo. Diqka po, po. Shkët i këshirë që në bo. Qka me po? Qka me po? Ja, dhe mirë për duket. Tepër mirë. Mirë, një lëq. Shohim, të shohim që rezultate është, tete. E shohim dhe që këqyrem. Ki me po? A ke provu, a ke bo, a ke gatu një post të tjilë në shpe? Kësi loji, jo është tjera e parë, po disa loje tjera po. Kjo i bjan që kemi provu? Po. Normal, po të shkojmë shpet ashtë shpiz dypen, tojmë në tash edhe neve, ta vlerësojmë edhe na. Po, ta daldale. Po. Kjo e ka të keqin kjo puna e misune në kuzhin. Paramendon dhe me fiton. Do me thonë... Se më ndej del zone. Do me thonë dojte, krejt vinë. Ogjate, tezete, halate. E pa ta bu një herë, e pa ta provu një tiramisu. Edhe dulë të bërë. Edhe ta shpiz, ua, shumë e mirë, shumë e mirë. Në murën nga është krejta, është kushtë dhe që vjenë të na, një të atë një më tiramisu. Dësha e marru diqka tjetër, një torte tjetër, jo, tiramisu. Se dhe nuk është që i dojnë shumë ambet tirat e omlja, tiramisu nuk është shumë e omlja, po edhe kafën e pinë krejtë shpis, tiramisu, më se ndrë. By the way, është ambesira vetëme që i du. Tiramisu, a? Shka zdo është të t'italisë, krejtë italisë. Shala e provoj që atë tiramisu në tonë e Që një ofertë e ki për tiramisu me njerë. Hajde. Ishala po tha me provoj që atë tiramisu në tonë. Ishala dhe na e provojnë pasullin tonë. Po, vëlla një që kam do mishtë fatë, që të tamën të të që ti. Që do në i ke mujna me abokshtu. Unë i kam do ti. Ti pasullin, në tiramisu. Një herë pasull, dhujnë. Tani tiramisu. Pasullin, tiramisu. Ne i shë në herë pasullin. Që ta diçka tjetër dike me maru, diçka tjetër ta. Një shë punë së doshën, pjata, tri, Pasta e shefit veç është gati. Kësaj radhe kemi pas një recet pas integrale me perime dhe pesto pull. Që e shefit ka përdur kungulesh, brokoli, kep, puder, domatina, spest kuq, gjitha këtu, natyrisht edhe erza.
dhe e ka pastën gati. Anën tjetër nita me dhuratën. Së shpejti, së shpejti. Një në të bodi, s'ka të shuar. Së shpejti, ta shë. Po, lirisht, lirisht. Nuk e donë mu gutë kjo farë pune, kështë që... Kur e bëm e dashmi... Na gutë. Ti goni se... Gatë. Tri i ki. Durata po thot te për mirë. Kam unë kudo. Don staff që jam të xhiru për momentin se më të po presin. Mi provu, kështu që me met. Lab, vano gati. I pali al labi. Okej. Ai më gati. Shumë qite. E he, mësungut ti. Mësungut lutet edhe. Pasi që i servohen. Parmezan. Nga qitë shtë si parmezan. Që është dush ti, që është dush ti jam e dohë këtu, nda kështu. Kë stas dicendo? Dhe ta po një pytje, mirë. Pasi veç jemi, anin, kom qa me moni me ndim peteje. Po. Një shoki ju një ka fillu me ushtru në tes një bateri, buzme. Emnin e ka kushtrim shremeti. Kësha po se me dit, a mundet me konë bubnjari mirë, baterist i mirë? Kur së është vonë? Kur së është vonë për me mësu diçka të rejtë? Unë e menej që për te është vonë. Vish për kushtrimi në vonë. Se pe demotivan studionë. Jo, unë e vish për një pyetje për te. A të kujtohet në përmën të emisionit sigur si e prezentaj? Po. Këta e kanë shoqnin ta t'ilë që në mes njëri tjetrit përveç që shohën. Shohën në med veti, shoheni tashti. Me dikan, a? Oke. E tashti njëri tjetrit munduhën sa ma keqe, ma keqe me i dhonë. Mja bu bajat. Nëse mja bu bajat. Ata mërmenit më buri mu bo bubnjari njëri. Aj bubnjari mërët mu bo. Po i mirë nuk e di. Nuk mënët, qa që të rrë. A ma qka nësa ajo është super talent? Kur mërë super talent? Kur mërë super talent? Kur mërë super talent? Po jo, mërë qfar. Mirë, e jemi gati edhe me pastën. Të të njëtës. E më zati mirë, ka do më bo mirë. Ka do më bo mirë se kam mish. Kam mish, ka ja. Shoto e këqyre shtri, e këqyre shtri. Kamera fokusone gjelozin brenda syve të shri. Ta mirem. Mirë përdo këta? Shumë mirë përdo. Gjitha fjallë është e tepërt. Po edhe pa është. Po të më indruam që? Po të më indruam. Para më ndonë, nuk ka besim në recetën e ti. Kam shumë besim në recetën. Vetë besim në vetë vetë. Mirë, na me të tëmë këtë vetë besim, po i ftojmë edhe me njëherë, po i ftojmë. Qak, a në mesit dhe diska tjetër? Po. Parmezojnë funde dhe jenë. Dhe është me thjesht jurin tonë speciale. Blinin, lirin dhe rritën. Celt kanë derin me i provu një past në dy verzione. Po thuj se me njëta të përbërës. Kër i shtesi ingredienti. Si. I srasim jurin. Po certo. Shku se dashur për i këthejme vlerësimit të receptës. Para meja janë një bukuroshe dhe dy bukurosha dhe mirëserdhët që të tre. Mirëserdhëta. Okej, unë e kom vendosë sëtë që recetat mos mi provu ju, po pi provoj vetë njëherë. Jo. Na. Se vëdohëm shumë të mira. Qka kanë gatu këtu? Qka po jam mërmenja? Kanë maru pene, përsho. Mu po mdohëm si të njëjtë, se... Pasto, parmezan, se di. Po, dhe? Më kanë shumë të mirë, a, dhe të dyat njëjta, se... Që këmë duke si salat. Që të si, okej, po, blen? Këtu kemi pene me pesto, me pulje dhe me brokulli, edhe se të shihët, se ko edhe perime tjera. Mirë, Rita? Prej pamjes të duket e bukur tash në shije së dinalla. Mirë. Lirë? Cila për duket ju ma e bukur? Cila pjot? Kjo pjot apo ajo pjot? Atë njëta? Kjo për duket si salat. Se mërë për duket si salat? Mirë. A ju pëlqejnë pastat juve? Po.
Shumë? Po. Okej. Pasta me pesto dhe pulë dhe perime, ju pëlqejnë? Po. Lirë? Hajde, a jeni gati me fillu me i provu të dyja pjatët? Po. Hajde, fillojnë. Okej. Mblini? Po të pëlqen? Po të pëlqen. Lirë prit pak tash, babë. Kanë qitë edhe spec. Po të pëlqen... shia. Shia, okej, shumë mirë. Mirë, më së votan, prit njëherë. Rita? Qështë të do këty? Shumë e mirë ke. Unë pëlqeja dhe shia. Mirë, lirë, atë pëlqeja? Po, shia shumë e mirë edhe e mirë. Okej, okay. Hajde, tash ndrojmë pjatat, provojmë pjatën tjetër. Okej. Okay. Eto, këtë, nëse prek. Hajde. Okej, okay. Blen? Po, shumë e mirë. Po më qa. Cila pëlqej ma shumë? Le të krynë të ta njerë. A, ti përdo me vendosë i fundit, a? Okej, okay. Rita? Mendoj që kjo është ma ishte shme, po më pëlqej ma shumë. Për ty? Po. Okej, okay. Ti do me thonë vëton këtë pjatë. Po. Mirë. Lirë? Mu pëlqej kjo. Ka pëlqej ma shumë? Okej, okay. A je i sigur të lirë? Mhm. 100%? 100%. Atër, blenë ty? Më përmë qenë që kjo. Ty të pëlqej kjo. Dë më thonë, cila pjatë fitoj? Kjo. Okej, 2-1. Kjo është pjata që ka gatu me Safirja, këngëtarja Nita Latifi. Qa o mërzitë të vlena? Që shpitoj asgje e kja? Okej. Këtë pjatë ka gatu Nita. Ndërsa ato që i keni përpara ka gatu aktori e Shef Durmishi. Unë ju falenderoj që të treve që e bot dërsimin sonte në emisionën Sekreti Kuzhine edhe shihemi në emision tjetër. Falenderoj. Falenderoj edhe ju. I thrasim të dëtë. Shkun, pasta të mi e shkun, a? Gjithë komendu që fajn e ka kuzhina. Qështu a din mendoj që ose po fitoj njëzët që ke kuzhina barë, po... Nuk esh. Nuk esh, nuk esh. Nuk esh. Ta është dulë që ke tjetra. Ok. Qëllat pasta e të hongë? Unë jam e sigur që të hongër pasta në të cilin kam asistuar. Apo kam qëndruar atë... Urime, urime. Ke shumë se të mgunat atë mi e thash... Jep mja fitohën se s'ka këtë tim. Kush qesh i fundit, qesh më së mire. Kush këndon më së mire, këndon i fundit. Mirë, mu më pëlqyn të dy atë, kështo që i lumë që ndurë që të dëdhe, sepse keni gatu një pasë shumë të mirë, edhe nuk ketë këto kur e vdesunë dhe fëmija, që që përshirë një tri patës, po veç nuk jam të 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 2-1. Kuzhinës, këtujt. 2-1. Këtujt. Kjo s'pa një rante. E pa t'i vjallin. Kjo s'pa një rante. E gudë dhe me. Hajt, a kështu gatimi, ha, po. Këtujt, po. Një, një, një. U peke, u kryke. La Italia, të shpija. E jam i lumë të në që kom hu penitës. U tregu ma e fond sport, u tregu ma e fond këndim. Garant me janisë dhe me aktru. Garant të aktorën edhe mirë. Jo, punë edhe aktore, në fakt. Kom lujtë me një serial para... Po, kena lujtë bashkë. Ha, edhe ti e konë. Po. Unë pak shkurt, jo konë, me shumë shkurt. Po. Për e me, po. Po. Pak, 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 radio, në misjon, të thanë. Rete. Po jo, me thonë drejten, pëlqyn shumë. Me thonë këto pasta që jam një hongër, i ka bo eke, kështu që... Shumë të mirë. Ju lumshin dorë të dyre. Ju lumshin dorë të dyre. Urime.
Faleminderit. Ce dora? Ce ashtu duhet në fund? Unë ju faleminderit edhe shtinën dhe se të ketë me neve. Diku shumë mërzit. E di. Diku shumë mërzit që kësaj radhe nuk... Atina i kam pëlqy pasta da i merë, kështë që duhet se i kam marë. Po, unë ju faleminderit që të dyve që ketë me neve, ndotë edhe një recetë të bënet bashkë, po edhe për ne edhe për shikus të RTK-s, faleminderit, vazhdojnë me punë të juja, cilat i keni bërë dhe i tashë dhe përbësej që keni bërë dhe ma mirë. Mësme të nëjë. Për në ndonë, mësme të nëjë. Nita, faleminderit. Faleminderit shumë, durohet, faleminderit fes. Faleminderit Eki. Faleminderit ishte kënaqësi. Faleminderit Frejda, u kënaqa. Atëherë shikues të dashur, është fundi edhe i këtij emisioni, po besoj që ne do të shihemi prapë në javën që vjen, deri atëherë mirëmbëjtje. Thank you.